Anulimi i konxensioneve në sistemin shëndetësor dhe përballimi i pandemisë kanë qenë dy nga çështjet kryesore të artikuluara nga opozita gjatë kësaj kohe, por megjithse ka betejë në opozitë, në programin për shëndetësinë të prezantuar këtë të hënë, ato kanë munguar. Drejtuesi i departamentit të shëndetësisë në Selin Bluga Zment Koduzi shpjegon për Euronews Albania se përse anulimi i konxensioneve në shëndetësi nuk u përfshin në këtë program. Pjesa e koncesioneve të shëndetësisë është pjesë e planit të madh që ka Partia Demokratike për të gjithë koncesionet. Nuk është vetëm çështja e shëndetësisë. Kjo është një pjesë e tyre, dhe është, mund të themi, pjesa më e vogël, por ka koncesione të tjera që janë akoma më shumë që kanë një faturë financiare më të madhe, të cilën zoti Basha ka prezantuar tek programi për katës, mënyra se si do veprohet për këto lloj koncesione, duke filluar që nga mënyra se si janë dhënë koncesionet, problematikat që ka pasur procedura gjithçka më radh. Për përballimin e pandemisë, Koduzi shprehet se Partia Demokratike e ka prezantuar më herët planin e saj, i cili gjithashtu do të ndryshojë në varësi të situatës. Ne atë program me 5 pika që kemi, atë ndërhyrje me 5 pika që kemi propozuar, sigurisht që do ta zbatojmë që momentin e parë, sigurisht që ndryshojnë shifrat, për shembull ne kemi thënë në programin e shtatorit që duhen bërë 2500 testime në ditë. Por në menjëherë ne do të rrisim numrin e testimeve, sa të shkojë përqindja pozitivitetit të rasteve në testime, të shkojë te 5% ashtu si rekomandon Organizata Botërore e Shëndetësisë, do të rimbursojmë barnat e pacientëve që trajtohen në shtëpi. Pra, të gjitha këto ndërhyjet ishin të deleguara në të gjithë programin, po të shikojmë me kujdes. Pra, forcimi i shëndetit publik, institutit shëndet publik, rritja e kapaciteteve njerëzore, infrastrukturore, forcimi i spitaleve, gjithçka më radh. Pra, ishte shpërndar në të gjithë programin sepse epidemia, kemi thënë dhe vazhdojmë të themi, përballohet si sistem shëndetësor. Nuk përballohet me një spital apo me 5 njerëz apo vetëm me urgjencën kombëtare. Por ku do t'i gjej Partia Demokratike parat për implementimin e këtij programi dhe apo shoqërohet ai me një faturë financiare? Sigurisht pyetja është shumë e drejtë. Çmimi është llogaritur, është bërë pjesë e llogaritës së të gjithë planit ekonomik që ka Partia Demokratike. Çdo ndërhyrje ka faturën e saj nga mbrapa sepse përndryshe nuk do ishte një plan realist. Por themi që për rritjen e rrogave të personelit mjekësor nuk është një faturë e madhe, por është pothuajse të themi sa fatura që sot paguhet për koncesionat. Çdo gjë është mjaftësisht realisht e arritshme.